nuk ka më justifikime. Merë vendimin sot, tani, nuk ka më justifikime në jetën tënde. Divorco nga justifikimet. Mos thuaj se ke bërë gjithçka. Mos e mashtro veten. Prano të vërtetën. Marto me realitetin. Divorco nga gjërat që njerëzit kërkojnë nga ty dhe shiko çfarë kërkon ti nga vetja jote. Nuk ju them të bëni atë që bëj unë, por bëni ato gjëra që ju i premtoni vetes. Kur mos e mashtro veten, duke thënë se nuk mundesh të mbash premtime, të jesh më i disiplinuar. Vetë disiplina nuk është dënim, por është bekim. Bëje vetë disiplinën zakon, bëje mikun tënë më të mirë, pa justifikime. Ndalo përdorimin e fjales por, është vrasësi i ëndrave. Nuk ka justifikime për të mos jetuar me gjithë potencialin tënë. Thuaj i vetës, nëse do të dija më shumë, do të bëja më shumë. Kjo është e vërtet, apo jo? Ki kujdes kur i drejton gishtin dikujt duke e fajsuar, sepse tek gishtat e tjerë i ke drejtuar nga vetja. Nëse fajsojmë të tjerët, jeta jon i drejtohet dhimbjes. Pse ta kalojmë jetën me justifikime? Pse mërzitemi kur gjithçka ka ndodhur dhe nuk mërziteshim kur e dinim se do ndodhte? Pse pranojmë të jemi më pak se sa kemi mundësi? Ti ke dy zgjedhje. Të dëgjosh zërin mbytës të justifikimit ose zërin triumfues të fitores. Ti mund të gënjesh çdo njeri që takon, por jo vetën tënde. Ti mund t'i thuash të tjerëve se bën maksimumin, por jo vetes. Përkushtohu realisht të japësh 100%. Bëu me çdo kusht, më i mirë se sa dje. Nuk ka më justifikimi. Je mirënjohës për gjërat që ke, por kur mos ndal për mirësimin. Dedikoju zhvillimit të vetes, pa justifikimi. Asgjë nuk është më e rëndësishme se rritja personale. Padituria është ndeshkim vullnetar. Nëse bën të njëjtin gjë, do të marrësh të njëjtin rezultat. Nëse ndalon se fajsuari apo se justifikuari, ti bëhesh më i fortë. Është zgjedhja jote. Bëje pa justifikime. Nëse çdo ditë bën diçka më shumë se një ditë më parë, ti bën mik suksesit. Ti e përqafon, flë dhe zgjohesh me të. Nuk ka rëndësi çfarë pengesash të dalin përpara. Ki durim, mos u dorëzo. Vonesat e Zotit nuk janë refuzimet e ti. Thua i vetës, nëse refuzohem, unë nuk dorëzohem. Nuk ka justifikime. Bëje jon vitaminën e jetës tënde dhe jo shqetësimin tënd. Shto numrin e refuzimeve, shto numrin e jove nëse do më shumë sukses. Mos guxo të dorëzohesh, mos guxo të kënaqesh me pak. Mos guxo të bësh hapa mbrapa. Nëse je i lodhur, mëso të çlodhesh, por jo të dorëzohesh. Vendos një standard më të lartë, dil nga zona jote e rehatisë. Nëse ata rreth teje nuk kanë të njëjtat standarde me ty, nuk ka justifikime. Gjej njerëz të duhur. Nëse të tjerët nuk kanë besim tek ty, nuk ka justifikime. Ti duhet të besosh tek vetja. Nëse nuk mund të bësh një hap të madh përpara, bëj një hap më të vogël, pa justifikime. Në çastet e vështira, mos u dorëzo. Ti po shkruan fatin tënd. Mund të jetë e vështirë, por e vështirë nuk do të thotë e pamundur. Asgjë nuk është e pamundur përveç limiteve të mendjes. Një bindje gabuar e si një gomë e shpuar, ndryshoje. Merë vendimin sot, pa justifikime. Thuaj, unë jam i vetmi problem që kam, por unë jam edhe zgjidhja ti. Emocionet të ndihmojnë ose të turpërojnë, prandaj duhet t'i çojmë në shkollë, t'i edukojmë ato. Nuk ka justifikime. Mos thuaj nuk kam kohë. Shfrytëzoje atë që Zoti të ka dhënë. Është e mjaftueshme. Nuk ka justifikime. Mos lejo që njerëzit negativ të vjedhin kohën tënde. Largoje ata nga jeta jote ose rritë çmimin tënd, që ata të largohen vetë. Shoqërohu me ata që të lidh e ardhmja dhe jo e shkuara. Kërkon ndihmë, jo sepse je i dobët, por sepse do të qëndrosh i fortë. Duaje veten. Jepi dashuri pa kushte njerëzve. Nuk ka justifikime. Kur dashuria paraprin suksesit të ndjek. Përsërite vazhdimisht. Nëse unë ndihmoj të tjerët, unë ndihmoj veten. Trajtoje trupin tënd më mirë se sa një tembull. Nuk ka justifikime. Është vendi ku ti banon. Mos thuaj një ditë unë do të bëj diçka dhe dikush do më ndihmoj. Një ditë është tani dhe ai dikush i jeti.
Mos u lut që në të ardhmen të kesh më pak sfida, por lutu që të jesh më i përgatitur. Formo zakonet të duhura, pa justifikime. Nëse ke objektiva të qarta, por ke zakonet të gabuara, mos e gënje veten. Asgjë nuk do arrish. Nga jeta ose marrim rezultate, ose gjejmë mënyra për të justifikuar. Ki kujdes, shumë justifikime nuk janë më bindëse se një. Nga jeta, marrim atë që investojmë. Marrim atë që japim, marrim atë që jemi gati dhe jo atë që kemi nevojë. Prandaj duhet përkushtojmë çdo ditë, që të përmirësojmë, për të qenë më të mirë se dje, nuk ka justifikimi.